3 maji është nën ditën ndërkombëtare të lirisë së shtypit, kjo ditë e përcaktuar që nga viti 1993. Dita e lirisë së shtypit është ditë reflektimi mbi sfidat e profesionalizmin e gazetarisë. Sekretari i klubit të gazetarëve Haki Braha, një herit gazetar Driton Ramadani, ka thënë se gazetarët e komunës së Ferizajt shuhen për profesionalizëm dhe të njëjtit nuk janë kanosur asnjëherë gjatë punës së tyre. Në nivel lokal, dihet se Kosova tani është renditur një ndër vendet që respektan shprehjen e lirë të medjave dhe mund të them se edhe në këtë aspekt edhe në nivel lokal edhe ne si gazetar lokal kemi dhënë kontributin tonë në këtë aspekt. Komuna, do të thotë gazetarët e komunës së Ferizajt, por edhe kolegët e tjerë të cilët raportojnë nga vendet e tjera përreth komunës së Ferizajt, mund të them se në dekadën e fundit do të thotë nuk janë përballur me ndonjë trysni apo me ndonjë problem. Spoku tek ne tek klubi i gazetarëve Haki Braha nuk është raportuar dhe kjo na jep një sinjal pozitiv sa i përket e kësaj çështje, sepse gazetarët mund ta shprehin mendimin e tyre të lirë dhe të japin informacione të cilat janë në interes të gjithë qytetarëve. Duhet theksuar se gazetarët e komunës së Ferizajt, por edhe të korrespondentët të cilët raportojnë nga Ferizaj dhe komunave të tjera, do thotë janë në aspektin sa i përket aspektit gazetarisë, janë të si them, janë në nivelin e duhur, për arsye sepse gjatë raportimit të tyre kanë do thotë të gjitha anët që përfshihen do thotë për të përgatitur një historie. Sipas Ramadanit, vështirësitë financiare aktualisht janë sfida e gazetarisë, ndërkaq vëtheksin të nevoja e trajnimeve për gazetarët për ta kryer profesionin në formën më profesionale. Çështja financiare është njëri ndër problemet kryesore e cili do thotë po i përfshin mediat në përgjithësi, sidomos ato mediat lokale, sepse ndoshta mediat lokale janë pak më pak të, si më thënë, me territor më të fokusuar në një territor, ndërsa në aspektin do të thotë rajonal është më gjerësisht, por megjithatë nuk shon ndonjë problem tjetër përpos kësaj çështjes financiare, por a kemi nevojë edhe ne si gazetarë kemi trajnime të ndryshme? Po. Edhe kjo sepse edhe teknologjia, por edhe informacionet po ndryshojnë nga momenti në moment, nga çasti në çast, dhe ne duhet të jemi në rrjedha sa i përket kësaj çështje. Nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës sot pati edhe një konferencë për media, për të cilës u bë thirrje për prokurorët dhe gjyqtarët që trajtojnë me prioritet rastet e dhunës ndaj gazetarëve.